Faktikisht, kjo është një, themi, është bo një dramë në bete, duke pillu prej vitit kaluar me rastin e tentimeve për prishet i marshit një gruaje në politikë. Par veç pak. Mirë, jo, ndëgjom, të lutem. Veç am përgjigje për çka po të pyes. Të lutem. Pra, të lutem. Çka është një ezez? Çka është një ezez kena thonë për Kariken e nxon me Milan Radojçiçin zyre me Ramush Haradinajin? Pra, nuk kena thonë njëjtë që api aprishim karierën e një njëre unë politikë. Po të pysë, qysh jenë dje në momentin kër e ke dëgju kryetarën e partisë tonë të folë me Milan Radojçiçin, të lutëm të regom zotrit Afarshiku. Po, ta shtë i për të regoj. Ndjesia parë, dhe më thonë në aspektin e publikimit edhe në aspektin e komenteve që e njopë, ka qenë që prapë se prapë, më duhet të atheksej, që nuk trajtohet barabar si një grua në politikë, si një burë. Për shkak se, pambarësisht komenteve që kini jo pju aty në studio, që për zotin e Haradinaj, ajo se për tjerë, dhe më thonë nuk është vendosën spikom, ose nuk është trajtu në formën e mirë pëllë pasoja e qëpar do dhoj bisede. Tash, nëse hymë... Normal, pyte që shënë djetë. Apo më tregom bre që shënë djetë lutën. A i ka orë mirë kesh. Po që shënë djetë, po që shënë djetë, do më dhoni jam e ndje, e ku marë që është diçka mundune. E mundume, qëka është mundume? Pra, ju po thoni që nuk është zërimi Mozes, apo nuk është zëri i Milan Radojçiçit? Jo. Ermal, t'luta, për me jop... Ka pas komunikim ajo. Për me jop, qëpar do dhoj epilogo, t'luta, barsit ose ata sponsort e këture publikime, ose kushto qopshën ata, është është pike presje, nëse pasken qasje, ose përmes listës sirbe, ose përmes të një organi... Tip, si s'pëpyt mi mozën, mi thonë, që të regana mi mozën. A shto është pike prejse, jo me montosha... A e ke pyt, po letë nga të regana mi mozën, kretë. Jo me montosha edhe me ebitim tematikave... Po letë nga të regana mi mozën, kretë, letë nga të regana zonja Kusari. Pse po dënë tipi i media, letë nga të regana vetë zonja Kusari, që ka full. Letë delë, letë thë, qështu ka qenë puna, se ma ka ndërprej. Pse s'po nga të regana jo vetë. Po, praktikisht. Jo, praktikisht Sonja Kusari e ka thonë. Jo, se ka thonë, heq, ka thonë së kom bisedu me të. Jo, e ka thonë. Jo, e ka thonë. Ka thonë një interfonë. Shqip. Jo, e mpallë. A pajtoj që ka gënyu për gjuhen në cilën e komuniku? A pajtoj që ka gënyu për gjuhen me cilën e komuniku? Ka thonë shqip, duhet zërbisht. Jo, absolut. Po vetëm, zotri ta farshiku, po mirë, unë po ta japë krejt kohën, zotri ta farshiku, por, zonja Mimoza Kusari Lila, në studiët e unë, ka thënë që komunikimi është bërë në gjuhën Shqipe, prej asoj, qëfar e kemi dëgju? Ajo nuk po e fletë gjuën që po e flasim aktualisht unë dhe ti. Sa sekunda a ki dëgjuar? Po ideja është që s'na ka të regu që disa sekunda... Empal. Në gjëmë, po disa nuk n'a ka të regu... Sa sekunda a ki dëgju? A ka thonë ajo që disa sekunda kom diskutu në sërbisht? Ermal, empal, e dyta, nuk përdu me etiketu pjallin e lirë, ose shprejen e lirë, ose gazetarin e lirë, ose ullumtimet, ose absolut jo. Mirë po, nëse dikush e ka një material, edhe shkon të ta lëshu ty me episoda, edhe shkon të tjop ma ti për komente, se sot... Po pëse s'me publikojnë një të pljot? Ato që e të qënë... Po publikojnë një të pljot? Jo, ajë që e ka... Po jo e kene, publikojnë të plot. Jo, absolut, asë se komon, asë nuk e ka, asë kush.